Të parë, Zoti ju baf kabull iftarin dhe shpresoj Zoti t'ju pranoj agjerimin. Kam qef të falenderoj në emrin tim personal dhe në emrin e gjithë njerëzve që kemi mbledhë sonte, Zotri Dr. Bari Cekën dhe Zotrina Asernikën, si na kanë mbledhë sonte këtu për me shtru një iftar dhe me diskutu për çështjen e rrugës. Në radhë të parë duhet të filloj prej shoqatës më të vjetër në New York edhe në Amerikë, shoqata Vatra në krye me Zotri Pashko Camaj. Gjithashtu kemi nderin që këtu pranë nesh kemi edhe Zotri Shaqo Gjokaj, kryetari i Malësisë të Madhe, i shoqatës Malësisë të Madhe. Po ashtu kemi edhe pjesëtar në krye me kryetarin e shoqatës Kraje, Zotri Sami Kanaqi, mirë se keni ardhur. Gjithashtu edhe shoqatën Ana Malit, këtu bashkë përfaqësuesit duke filluar nga Zotri Ismet Kurti, Safet Lolla dhe Dino Nelaj. Shoqata Dibra, një shoqatë simpatike dhe adhetare në krye me Dashim Iftarin. Po ashtu kemi edhe advokatin të komunitetit, Zotri Sen Marku. Shoqatën Shkodra në krye me Zotri Edi Drishtin. Fondacioni Xhamadani në krye me Zotri Agim Kotaj. Me Zotri Simon Rekaj, Fondacioni Don Simon Filipaj. Po ashtu kemi edhe disa zyrtarë të lartë politik, Zotri David Carr. Po ashtu kemi edhe Zotri Shpetim Qoraj, një aktivist i flakt i komunitetit ton. Dhe gjithashtu jemi edhe ne si shoqata Olqini sonte prezent këtu. Dhe për fund qershin mbi tort Zotri Qemal Zylon, Alba Live TV, ambasadorin shqiptar në komunitetin ton. Unë kam në veçanti duhet të respektoj Zotri Dr. Bari Cekën, si gjithmonë ka kontribu për komunitetin ton edhe vazhden kontriboj. Një pikave kryesore që ai ishte i veçantë këtu, se çdo kush vjen nga Ulqini, nga troje shqiptare, ai e merr pa hezitim për t'i ndihmuar edhe është gjithmonë në radhë të parë për te. Faleminderit Zotri Bari Ceka. Kam qef t'ja kaloj fjalën Zotri Dr. Bari Cekës edhe të na informoj pak a shumë për çështjen pse jemi mbledhur sonte këtu. Mirëmbrëma gjithëve, përshëndetje gjithëve, faleminderit që jemi sonte. Unë nuk jam kryetari kur gjë, vetëm jam këtu për një çështje. Kena pas një rast që aprovojmë një rrugë të Ismail Qemalit, kjo është një gjë e madhe për popullin shqiptar. Disa pyetje ishin se ku do të mahet, cilin vend, kur do të organizohet, datën. Disa njerëz kishin disa misinformata, kështu që sonte pranë neve është Councilman David Carr, e ai ka më na tregu se cilat janë detalet se çka ka më bëhet ditë. Numër 2, të gjithë na do të kontribuojmë për atë ditë, që atë ditë me kanë një ditë e veçantë. Edhe besoj se na të gjithë të organizohemi bashkë, është një krahasi e madhe me pas të gjitha të organizata këto. Është një krahasi e madhe, unë s'kam pas rast kur me na pa të gjithë të bashkë një çdo. Inshallah gjithmonë jemi bashkë, edhe më tepër. So, edhe një herë. I present to you Mr. David Carr, Councilman David Carr, and he's going to exactly line out pretty much everything what we have scheduled for June 3rd. So, please. Thank you so much. Pleasure. Jamo, thank you. Good evening, everybody. I just want to wish all those of you who are coming to the end of the holy season of Ramadan, and Ramadan Mubarak. I hope that you're having an easy fast these last couple of days. You're almost there, so congratulations for those of you who have kept it. I'm happy to be breaking one with you tonight. To those of you who celebrated Easter recently, I want to wish a happy Easter to all of you as well. And I'm really just kind of honored to be here amongst all of you as a friend.
I took office almost 18 months ago, and in the time I've gotten to know a great many of you, but the first person from the community I had the pleasure of meeting and getting to know is my good friend Nasser Nika. And as I spoke to him and as he introduced me to those of you in the community who I've come to know over the last several years, I told him I wanted to make some kind of a gesture to the Albanian community that showed that I was serious about being a good representative for you, not just as individuals, because that's the basic of what you're supposed to be when you're an elected official, but that showed that I recognized you as a community that's been here for a long time in Staten Island. The core of the community in Staten Island is in my district. I represent the Mid-Island, all the East Shore, where so many of you now call home. What can I do to show that I'm serious about being a representative for the Albanian community, the diaspora here in Staten Island? And he said that I could do a street co-naming for one of your national heroes, Ismail Qemali. And of course, my answer was yes. We've had a number of communities that have called Staten Island home over the years, and each in their turn have had some folks that they've been able to raise up and acknowledge and show that these are people who are meaningful patriots to our communities, and have contributed something to our sense of identity, our sense of dignity, and that would show to all the Albanians who call Staten Island home, and really the city home, that you've made it here. You're a part of this city. You're a part of this borough. And we in the city government value that you're now a part of our communities. And so I was happy to do that. I was introduced to Dr. Sika, and together we put together this notion of doing the street co-naming here on the East Shore. And we got that bill passed in February. It got signed into law by the mayor in March. I was able to take some feedback from the leadership of the various shahadas here on Staten Island, and we finalized the location in consultation with the doctor and with Nasir and with many others that we're going to be at the corner of Seaview Avenue and Father Capodanno Boulevard, a very prominent location. We'll still be able to do the street co-naming dedication as planned on June 3rd. It's going to be a wonderful event, and I know we're kind of at the start point of some serious planning for that, and I look forward to seeing how the event unfolds, doing everything I can to make sure that we support that event. We've already been in talks with the Parks Department from my team to make sure that they give us some additional permits for space across the street so we could have all the space we need to have a wonderful celebration of this person, Ismail Qemali, and what he means to the Albanian diaspora here in Staten Island. So very happy to be a part of this. Just a couple of other notes I'd like to make. We've been working with a number of you on an event on, I think, May 28th, correct me if I'm wrong, Memorial Day weekend. We're going to have a celebration at Wolf's Pond Park of the community, by the community. We were able to work with the Parks Department to get that done, so mark your calendars. I know more details to come on that. Additionally, some of you may know this because I mentioned it to some of the leadership last time I was able to meet here. We're going to be working on getting the St. George Theater to kind of open up its doors for an event featuring Albanian performers and traditional music and dances for the diaspora community here on Staten Island and beyond, and try to give that venue, which is probably Staten Island's premier performing arts venue, have it open its doors for the community at some point in the fall, and we're going to work on the details for that. But I just want you to know it's not just going to be June 3rd and done. There's going to be many things that come thereafter. I'm going to continue to be a partner with all of you and do what I can to celebrate Albanian culture and traditions here on Staten Island. And I thank all of you, and I thank Nasser, and I thank the doctor, and I thank all of you for being a part of this process, and I look forward to celebrating with you on June 3rd. The location's going to be Seaview and Father Capodanno Boulevard. It's going to be at the corner underneath the Seaview Avenue sign, so folks will be able to see it as they come down Father Capodanno, which is the important thing. And we're going to be able to have folks at that corner for the unveiling, but in addition to that, because I know there's going to be a lot more than just the unveiling, there's going to be festivities and food and dancing and all kinds of performances, songs. The space across the street is the park. It's Midland Beach Park. There's a big area for congregating there, and the Parks Department has committed to working with us to getting a permit for that use so that all of the staging for the major festivities can be there. And then obviously we'll be able to do the unveiling across the street at that corner, Seaview and Father Cap. So that's where we'll be. So thank you so much.
Edhe për një fjalë përshëndetse, kam dëshirë dhe qejf të ftoj zotri Nasernikën, aktivistin ton të komunitetit. Mbrëma gjithë dhe mirë se keni ardhur, keni pranuar ftesën, jam shumë i gëzuar që keni marrë pjesë. Nuk kam qejf shto me e zgjat shumë, veç sa me ju përshëndet, kurse na kena nis këtë punë, por pa ju të gjithë nuk mund me e bo. Dhe në mledh që me mujtë gjithë bashku që ta bom diçka të bukur, se është një emër i parë, një heroj që njitën në Staten Island, ku jetojnë afër 60.000 banor. Kena që me marrë pjesë, po si me koordinu me ju e kena lënë në shoqatën Ulqini, se da me thonë ishë i ri, ka vullnet, ka energji, kështu që ju bon mirë, edhe masanajna tash pa vazhdan gjemaja. Kam derin dhe knajsin, këtu para jush të ftoj zotri Pashko Camaj, përfaqësuesi i Federatës Panshqiptare Vatra. Zgjedhjeve mirë se bashkua këtu sonte në një film para disa kohëve shikoj një film në të cilin një trener do me u tregua timit se si i pyet çka është histori, çka është historike, çka është dhe ata dikush thot kështu, dikush thot ashtu, pa i kthehet e thot se çdo gjë e vogël, çdo gjë e sotme është histori. Edhe kjo sot, një gjë e vogël që na duket, jem bashkuar për dy gjëra, parit për iftar, ju përgëzoj të zgjidhve se aty ku janë familje bashkuam, ku janë komuniteti bashkuam, aty është afër edhe Zoti ndaj aty në njerëz, do të thonë ju shpreh përshëndetjet më të përzemërta për iftarin, për Bajramin që është 2-3 ditë të pas, që të keni pas një agjerim të lehtë dhe keni kaluar lehtë, por mbi gjitha që Zoti t'ja shpërblejë juve dhe ne gjithëve së bashku, pavarësisht se jemi cilit konfesion, ne jemi gjithë një dhe është kënaqësi për mua veçanti me kanë së bashku me ju këtu sonte. Dhe për së dyti jem takuar për të biseduar pak edhe për këtë gjatë të madhe, për që është historike, për një emrim të një rruge këtu në Staten Island, për një komunitet kaq vibrant. Me thënë vërtetën, është kënaqësi për ne kur vim këtu në Staten Island se jeni për një shembull i mrekullueshëm se sa kompakt jeni dhe sa të bashkuar jeni. Dhe vetëm deshta që përmes këtyre dy fjalëve t'ju përshëndes, t'ju përgëzoj në emër të Federatës Vatra, t'ju uroj sukses dhe t'ju tregoj edhe Naserit se do të punojmë së bashku, do të mundohemi që edhe Naserit vëllai doktor Cakës që të punojmë së bashku për të mirën tonë, për të mirën e këtij komuniteti në këtë rajon. Ju faleminderit, Zoti ju bekoj zgjidhjeve. Faleminderit. Kam derë dhe kënaqësi këtu pranë jush të ftoj edhe kryetarin e shoqatës Malësia e Madhe, zotri Shaqo Gjokaj, me një fjali përshëndetse. Në tubimin që keni bërë, dhe i tarin që ne keni shtrua, se gjithmonë keni qenë krenar dhe bujar. Unë si Shaqo Gjokaj ju përshëndes në emrin tim dhe në emrin e shoqatës. Këtë tubim që keni bërë sot për një punë shumë e madhe dhe shumë për mua është se figura kryesore e baba i shtetit sën është Ismail Qemali. Jo këta heroj tjerë që i bajme. Ai formoi shtetin në kushtet e dini ju gjithë. Edhe ka një merit se këtu jem për masë 60.000, tonë të 12-16.000 familja asajën, për rreth 50-60.000 banorve, edhe kishte me qenë mirë që na së bashkut të formojnë një grup të cilët të shtyme gjeneratat e reja të shkojnë në institucionet e Staten Islandit. Është për me se na si gjenerat shumica pejnesh është e fundit, letjetori i fundit, dhe nuk do të, por duhet me menua për këta, edhe faleminderit juve, si shoqat, edhe si persona që na keni ftua sonte këtu. Faleminderit doktorit Bariceka, edhe Naserit, edhe juve, edhe gjithë. Rektor. Atëherë kam derë dhe kënaqësi këtu pranë jush të ftoj edhe kryetarin e shoqatës Rozafa nga Shkodra, zotri Edi Drishti, me një fjalë përshëndetse. Shoqata e re, i tash want to welcome the councilwoman to this evening, special evening. I'm going to say it in English so we honor our guest. Small thing, but when we come together, you move mountains. And as the Albanian community comes together, our voice now sounds as one and it's loud. So
this is going to be a special event, special day, and there's nothing greater than to see everyone come together for a purpose, for a cause, and working together. So I just want to congratulate everybody that's here, and let's just keep progress moving forward. Thank you. Dhe kënaqësi të ftoj edhe kryetarin e shoqatës kraje, zotëri Sami Kanashi, një fjalë përshëndetje, ju lutem. Më gjithve, spari duhet i përshëndes të gjithë kryetarët e shoqatave, ish kryetarët, organizatorët, po ashtu duhet ta përshëndes doktorin Baricekën, që sonte na ka mbledh këtu, edhe aktivistin Nasrnika, po ashtu edhe avokatin emri njohur Ismail Markun. Si që tha parafolsi zotnia Pashko, me të vërtet belasonte kja duket shumë gja vogël, por kja ka me histori dhe prap duhet të falenderoj organizatorin edhe çkada që lypet na si shoqata kraja, kena me ndihmën tuaj edhe kena me punu së bashku. Ju falenderoj gjithë. Qef të ftoj edhe kryetarin e shoqatës Dibra, zotëri Dashi Miftarin. Jam edhe ju përshëndes të gjithëve. Unë jam Dash Miftari, kryetari i shoqatës Dibra. Është kënaqësi e veçantë për mua si Dibran të jem mes jush këtu. Të gjithë ju përfaqësues që përfaqësoni shoqatat, edhe aktivist, njerëz që gjithmonë i kanë kushtuar të gjithë jetën e tyre kombit që ne të avancojmë edhe më shumë. Është festa jone e Ramazanit. Shfrytëzoj rastin që t'ju uroj të gjithë juve. Ditën e premte është ditë Bajrami, gëzuar të gjithëve. Shëndetet mira gjithmonë të kemi. Gjithashtu, vëllezërve të mi, që patën Pashkët javën e kaluar besoj, edhe ju gjithashtu urime festa juaj, qofshim gjithmonë kështu të bashkuar dhe don Zoti na bashkon kështu për gjëra të mira. Ju faleminderit. Kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj këtu para jush përfaqësuesin e shoqatës Ana Smalit, zotëri Ismet Kurtin, me një fjalim. Are Smiri. Mirëmbrëma të gjithëve. Actually, for the respect for the councilwoman, I'm going to speak in English as well. Happy holidays, Ramazan, Pashket, and everything se bashki festojmë festat. I just want to say quickly, we are a small community, but growing. As every other community, we're going through our growing pains. What we need to do is get together more often, so whatever we have amongst us, we don't bring it on the outside. In the outside, we should always show strength and be together, because this is how we're going to accomplish a lot more. For a councilman that was here earlier, naming a street naming, it's a simple thing. It's done pretty much on a daily basis, but as a community, we had a lot more needs and a lot bigger needs. So we're gonna be a thorn on their foot moving forward, because there is a lot that we need to do for this community. I want to thank everybody again for being here together. Thank you. Atëherë duhet të ftoj edhe zotëri Takim Kota i fondacionit Xhamadani, një fondacion që gjithashtu kontribon në komunitetin e jon dhe ndihmon njerëzit në nevojë në Shqipëri dhe gjithë shqiptare. Good evening, everyone. I'm honored, and it's a pleasure to be among you guys this evening for this initiative. I'm going to keep it short. I'm very well pleased with what I see. Being part of this gives me enthusiasm for the future of our community as we expand our community in the New York and in the United States. So I want to thank you guys. I want to thank you guys for the invitation, and I'm ready to get to work. Pleasure to invite the City Council, Camilla Hanks. Please join us. My name is Camilla Hanks, and I'm so honored and privileged to be here. And so it's 2023, but when I was in junior high school, my best friend was Afroditi, and she was Yugoslavian, but now it's Albanian. So you've been here with us much longer, and I am so pleased to be part of a growing, rich community of our future business owners, our future developers, our future, our future merchants.
And you know, you've woven into the fabric, especially the North Shore, and we've been with you for a very long time. So when Nasser says, "Yeah, you're coming here," like you must make sure that the elected officials you ask, they need to show up. And so for your first street naming, and what the gentleman said is true, we do a lot of street namings, but every street naming is so important because what it does, it solidifies in perpetuity your history, your culture, your memories, and your heroes. And so they may not know the story, but you will know the story for the future of the folks coming here to this country, because you are the backbone now. And so I welcome you, and I'm so happy to be here. Thank you. Thank you. Gjithashtu dua të ftoj edhe zotëri Simon Nrekaj dhe fondacionit Don Simon Filipaj. I lutemi një dorë trokitje. Prej gjithë për ftesën tonë, Fondacioni Don Simon Filipaj prej ditës parë që ishë formuar, deri tani kena punu që si me bashku, si me banë, çka me banë, me rrit komunitetin tonë me gjëra kaq të çmueshme sikurse ishte edhe kjo. So ju falenderoj gjithëve, organizatorëve, edhe kushdo që e ka fillu, edhe ta mbaroj me sukses. Faleminderit. Zotëri i Sen Markur me një fjalë përshëndetje, ju lutem nëse keni dëshirë. Everyone, first of all, I will thank the councilwoman for taking part in this meeting tonight. It's very special and very helpful to us as a diaspora, spreading the Albanian community. And I thank the doctor, Mr. Nasser, for organizing this and taking part. We are here together as Albanians. If we stay together, I promise you a lot can get done. And I've seen it. I've been a part of the community for many years, and seeing this tonight makes me happy. Thank you, everyone. Të gjithëve, unë jam shpëtim qëraj, po mbohet qefi që pjëshë sonte këtë gjithë bashkum. Uroj që përmes këtij bashkimi, përmes kësaj neje, të japim një mesazh edhe politikanëve tonë, edhe vende për ngavim, që ata të jenë bashkum edhe të punojnë për të mirën e popullit. Mu pëmbot shumë qefi që në mesin e juj, ma herët në pyetje njërë dhe qëllës organizatit ta kënë, thash nuk jam për ndonjë organizate, jam prej gjithave ku të është nevoja për të mirë, ku të punojnë për të mirën e popullit. Kështu që i falenderoj gjithë, posaçërisht Nasser Niken, doktorin, councilwoman, thank you very much. We appreciate everything that you do for our community. T'jemi të bashkum kështu, të punojmë, çdo iniciativë që bëhet ka nevojë edhe për kohë shpenzimet më mëdha, kështu që t'jenë bashkum edhe me tyra, të ndihmojmë organizata ndryshme që eventi të bëhet në formën më të mirë të mundshme. Atëherë duhet ju falenderoj të gjithëve, vetëm do të shtoj diçka, bashkohuni bashk, ta kryjmë këtë iniciativë, edhe shumë iniciativa tjera që na presim. Ishe vërtet se në iniciativa na ishte besu neve, par na këtë iniciativë kena qef mi ba bashkë me gjithë juve. Na nuk kena qef me lanë asë kërkën jashtë kësaj iniciative. Kesh një gjaha madhe, ishë rruga parë shqiptarën Staten Island si emërohet. Këtu banojnë afër 60.000-70.000 banor. Ishtë një ditë historike për na, dojnë me qenë shemull për komunitetet tjera. Qa kajnë komunitetet tjera ma shumë se na? Kajnë vetëm një gjaha, bashkëpunimin, që na